Përshëndetje nga Kevini, Kevin artisti përndryshe, sot kena ardhë në Popeyes. Pse kena ardhë sot? Se dikush më ka thonë nuk mundesh me shku pa notu. Edhe kur do, kush do që poroset prej këtij momenti e vesin se a din me notu. Kështu që Kevini ka vendosë me ardhë me zbulu këtë mister që po ndodh këtu në Popeyes edhe e ka marrë krejt Kosovën kë mister. Pse duhet me notu për me ardhë me hangër bukë në Popeyes. Kështu që unë përmes notit po shkoj deri te Popeyes edhe po kqyri çka ka t're. A di me notu kameraman? Noto me kamerë. Do me thonë për shenis që unë di me notu edhe me not jam afru tek Popeyes. Ta kqyrim pse duhet me notu edhe çka ka t're tek Popeyes. Përshëndetje. Përshëndetje edhe njëherë se s'na dëgjojnë ta pa mikrofon, apo? Përshëndetje, Seni. Mu më ka ardhë sot një lajm, isha tu flejt, se zakonisht flej, edhe më thanë nuk mundesh me shku në Popeyes ma me u ushqy pa ditë not. Do me thonë është kusht me ditë not. Pse a thu, çka ka të re? Çdo ditë kena produkte të reja. Do me thonë, ka risi në Popeyes, a? Qysh se kur ka ndodhë kjo risi se s'pe disha unë, s'ko marrë vesh? Do javën e kalume, do këtë javë e kështu. Cili është produkti i ri që duhet me notu, më doket diçka? Unë e pe marrë që ashtu, sikur e pova diçka një ondër ashtu. Produkti i ri që për me notu, janë giant dipat. Edhe janë wingsat e ri që janë dalë atje nalt. Do me thonë, këta sosat që pi shohim na këtu janë, sa kanë madhësi? Ki 200 gram edhe 400. 400 gram. Kështu që çka po na preferon, masi unë e di not, duhesh me i bo sa ma të mëdha edhe me i mush sa ma shumë se nuk mytna, mos ta ndini. Çka po na preferon prej krejt produkteve të reja për na mi shiju edhe nashta djegsa pa djegsa qysh të din ti që janë shijet më të mira. Po ta propozoj mas parit chicken sandwichin që e kena world famous. Me meny normal. Normalisht. Po t'i propozoj trijat mi morë me nga 5. Trijat nga 5. Barbecue, voodoo edhe cheese. Edhe dy dipa. Njonin tamam për me notu 400 gram edhe një tjetër ma Hajde pra. Po a bëma që ashtu? A po besoj i ha krejt, apo? Besoj. Sa mundet me na vënë porosia? Ti jena transparent, aty dikush marrë me porosi të. 2-3 minuta. 2-3 minuta, do me thonë 2-3 minuta edhe po i provojna produktet e ma të reja. Okej. Faleminderit shumë, unë po shkoj po pres. Për me shku me prit, duhet me shku të notu se e kanë mu shkoj. Qërë marrë që ku me hongër. Merë erë. S'mundesh. Edhe Kevini ka marrë krejt produktet e Popeyesit edhe krejt ku me i shiju, për ta pi pak pijen. Tragla Lutina para në studio të më këqyra dha. Unë të garantjan, Tragla dhe Lutina dhe krejt aty në veç që për më shene, që është ku marrë. Ku marrë Swing Onion Sauce 200 gram, edhe ky sosi që të thojnë a din me notu, është voodoo sauce 400 gram. Qëre, që kjo është a din me notu, do me thonë nuk mund është më ardhë mo, në Popeyes pa notu, a din pse? Se qërë, që shkop? Edhe kop. Nejse, po më priti po të kemi notu. Kena marrë chicken sandwich, po më prita, edhe i kena 5 voodoo wings, 5 cheese wings edhe 5 barbecue wings. Qëre, edhe tash për shijojna, vështë të nëjshi, krat një herë, për e që. Do të mirë nëjshi, ha? Kushterimi a një shkojmë këshyrë, kamermoni i unt, i sakatosër, po s'kena qka i bojna. I provojna sosat njerë, fillimisht. Edhe shkojna qëre, që ta shka është interesant, ja din? Gjithmonë janë konë do sosa të vëgjël, se s'ki mujt me marrë shumë. Qëre tash? Edhe e fer provojmë. Hajde, 3, 2, 1. Swings Onion Sauce 200 gram, për 10 pikëve ja jap 9 pikë. 9 pikë për 10 pikëve. Shkojna me pomfritat, pomfritat kenë 10-10. Edhe me sos 10-10, do me thonë pi përshtatet. Edhe me sosin 400 gram. Voodoo sos për përshtatet. Na përvojna 5 cheese wings. Ha, kamerman? Falë për me mu. Bravo, bravo. Provoj, provoj. Qyre qysh është kjo. Kjo për përvojna njëherë pa sos. Në dhejt dhejt e kena shlo. Po tash pe mysim në sos. Me sosin 200 gramve. Shka s'kujtuen bre me maru. Që e kushtrim? Që, e që kjo është notimi, kushtrim? Që? S'ka fjalë, kështu. Ne, si kjo është qyre, kushtrim. Kushtrim, u pak qyre kushtrim. Qysh mund është me mush hamburgerin. A din kur je vetëm, kështu edhe hanë për qef tonin. Kështu do këtë bukur. Sosi, ky i ka 10-10, ky 9-10, këto kenë 10-10, chicken sandwich i 10-10, shkojna me vodo, e mysim edhe këto këtu, fup, fup, me këtë sosin është 9-10, ta shkojna me këto, me këto 10-10, dhe më thonë, edhe do të mi gjetë përshtatjen e sosave për me të pëlqy edhe ma shumë. Shkojna me të fundit, kushtrim, me bo testin e fundit. E kena barbecue wings, edhe pe provojmë. Qyre. Hajde. Shumë atë mirë. Mmm. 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 Me qitë sos e ka 10-10. Edhe me këto 10 e 10, qëto kenë që e patën produktet e reja të Popeyesit, mundi me pa dhe njerë që që i kom provu, edhe jo du të marrë mi provu bile bile sosat gjigant, se e kanë bo një farë ndryshimi, ka din e kanë bo një farë mode të re për sosa dhe të portin Popeyesit që e ka sjell këtë resi. Kështu që tash mundi me po ju në xhirim, unë e të jongën krejt deri sa t'i bëj letër 0-0. Produktet e reja të Popeyesit e po që krejt i hongra, e unë veç ja nisa tash ushtrimeve se s'qaq shumë se kom hongër, mi djeg fill kalorit. Kështu që mos harroni ju me ardhë edhe mi provu krejt produktet e reja të Popeyesit, cilat do të me ditë në natë për mi provu. Unë ika. Hajde një në Popeyes.